Rikthehemi, miq të dashur, me mesazhet dhe telefonatat tuaja. Kam përshtypjen duhet ta nisim nga telefonata në linjë. Alo, mirëmëngjes. A, okay, nuk e kemi në këto momente. Atëherë ta fillojmë me gjashtën, meqë jemi te Zëri Qytetar. Ma jep çik video numër 6. Të gjithëve, mirëmbrama pensionist, mirëmbrama pallosh i gjatë. Shikoni, shikoni si ka ik gjaku, pik gjaku në ftyrë s'ka. E ka marrë teposhtën dhe nuk kthen më. Dakor, dakor, vazhdojmë me telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mezi kam kapë. Më thonë. Mezi u kam kapë, po bëj kaq ditë radhë, dy, dy, dy. Ja ndodhi çudia. Flas nga Berati. Po. Mm. Sa janë hajdutë, vlla. Për shembull. Ja. Sa janë hajdutë, ti po bregu pa bën. Mhm. Sa demonstrata bën bregu. Okej. Okay. Po. Po. Edhe tu Ne jemi popull këtu më këtu, mbajnë nga një palë, mbajnë këtë. Këtu është vjedhje masive, të një, vjedhje masive. E kuptoj. Prandaj, vjedhje masive. Mhm. Ne do të ngrihemi si popull. Qëndron. Po, si popull të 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 bëjmë, të një të një anari, të pak leku ngritën të një letën. Po, si ishte? S'krahasoj me këto. Këtu nuk bëhet asnjë gjë, edhe përmbytje, edhe zjarri, edhe tëra shteti ka të tëra në dorë. Prandaj. Dakor, zotri. E përshëndesim zotrin, mirëmëngjesi nga Gim Rrogozhinsi, peng janë marrë shqiptarët nga komunistët, po nuk ka revoltë popullore me atë nënë nga Elbasani në krye. Shqiptarët vetëm ditë zeza të shohin nga politika të fala. Të fala, po nuk ka revoltë popullore me atë nënë nga Elbasani. Ah. Se e lexova unë pa diksionin e duhur. E kuptova tani. Pra duhet e kemi parasysh për nënën nga Elbasani, edhe ti e ke mësuar, besoj. Po, po, e mësova. Bini nanën si. Po. Si mund të harrojmë shkopin e bejsbollit që na nxorri Salianji te PD-ja? Ai, okay, mirë, dakord, mos merremi me kështu gjërash, nuk na interesojnë shumë çështjet e brendshme. Mirëmëngjes Syri Çakarama që nuk rehatohet e ka kaplu një dhimbje e madhe për Belën. Po si nuk foli një herë të vetme për popullin, për mm. armët, për sigurinë. Po mbron Belën, sa orë mund të kishte folë dhe për aferën, për shembull. Orë ditë dilte po. e thoshte te tuneli i Llogaras nuk kemi vjedh. Del rovello. Në një po, po. çast çmendurie. E bën një. Nuk kemi vjedh. Na kanë humb ndoshta 100 milion euro aty. Se janë fiksu, 90. Janë fiksu të gjithë me këtë pesëdhjetëshen e shtesës. Po. Po ura? Ku është ura? Po cilësia? Mm. Iku qinqëm? Iku. Iku qinqëm. Kështu që, kështu që, le të fokusohemi miq të.